Keni tension të lartë, është me të vërtet shumë shqetësues në këto ditë të nxehta, ja disa mënyra për ta ulur atë. Tensioni i lartë i gjakut, hipertensioni, shpesh quhet vrasës i heshtur për shumë arsye, zakonisht vjen pas simptoma dhe rrit rrezikun e problemeve të zemrës, por që mund të bëni nëse presioni juaj i gjakut është më shumë se 13.8. Rritni aktivitetin fizik dhe ushtrohuni më shumë. Ecja për 40 minuta rreth 3 herë në javë është e domosdoshme. Përpiquni të humbisni peshë nëse jeni mbi peshë. Studime të shumta kanë treguar se dietat ushqimore dhe humbja e peshës reduktojnë ndjeshëm tensionin e lartë duke stabilizuar atë. Ndërprisni sheqernat dhe karbohidratet. Duke reduktuar konsumimin e tyre, bini njëkohësisht në peshë dhe stabilizoni presionin e lartë të gjakut. Konsumoni më pak ushqim të procesuar. Edhe ato që pretendojnë se nuk kanë yndyrë, janë të larta në përmbajtje kripe dhe sheqeri për të kompensuar mungesën e yndyrnave. Konsumoni vetëm gjërat që i pregatisni vetë në shtëpi. Hiqni dorë nga duhani, mund të jetë e vështirë, por në fund të ditës ia vlen për një shëndet më të mirë. Përpiquni të mos stresoheni, është e pamundur të bëhet në nivelin 100%, por gjeni disa minuta për ta reduktuar në nder të shëndetit dhe tensionit. Dëgjoni më shumë muzikë, lexoni një libër, bëni shëtitje të gjata dhe ndërkohë mos harroni të merrni frym thellë. Konsumoni nga pak çokoladë të zezë. Është vërtetuar se çokolata e zezë mund të ulë tensionin e lartë të zemrës. Sigurohuni të bëni një gjumë të qetë dhe të plotë. Nëse nuk flini mirë, me siguri kjo do të ndikojë në presionin tuaj të gjakut. Është shumë e nevojshme të ndiqni një orar të caktuar gjumi dhe të shmangni dremitjet gjatë ditës. Hani hudhra ose merrni suplemente të tjera të saj. Hudhra e freskët ose ekstraktet e saj përdoren gjerësisht për të ulur tensionin e zemrës. Përveç se janë antioksidant fantastik, merrni mjekime nëse është e nevojshme. Nëse tensioni juaj është i lartë dhe nuk ulet as pas ndryshimeve në stilin e jetesës, duhet patjetër t'i drejtoheni mjekut. Mund t'jetë domosdoshme ta mbani nën kontroll edhe nëpërmjet barnave.